Je bebush për mua. Je bebush për mua. Se çella te e ti ma prek. Ne çu i bëjm kalamore. Ne kemë dorën mos ma prek. Do të kalim. Do të zemra tetës. Ne kemë dorën pas. Çu i bëjm kalamore. Ne kemë dorën. Çu i bëjm kalamore. Ne kemë dorën pas. Don po them. Është konfidencial zemra tetës. Mos më kapër fyre po thon. Është konfidenciale, nuk duat më të rash. Mos më kapër fyre. Mos më thirr teta. Mos vazhdo me më kapër fyre. Fëmijët ne çu i kapim në shumë dashuri. Mos më kapër teta. Mos më thirr zemra tetës. Mos më thirr teta. Jekë dorën, mos më kapër fyra, jepi më vesh. Mos më thirr teta, se fëmijët ne kshu i trajtojmë. Mos më kap fytyrën se jepi më kap fytyrën që vetë. Teta e Grantina. Mos më kap fytyrën. Ne trajtojmë kalamajt. Fëmijët ne kshu i trajtojmë. Ti je fëmijë. Po flas. Edhe unë po flas. Edhe unë po të bëj një gjë konfidencial. Jekë dorën më. Ti po më bën një. Ti po më flet në mënyrë konfidenciale. Po më flet në mënyrë konfidenciale. Po më lejon ti. Teta e Grantina. Jekë morë dorën. Po më lejon ti. Jekë dorën. Po më lejon ti. Hajde, hajde, hajde. Po më lejon ti zemra tetës. Zemra tetës që do flasim bash. Jekë morë dorën. Je fëmijët kshu i trajtojnë. Shpirti, zemra tetës. Kush të ka harruar? O zemra tetës. Kush të ka harruar ti këtu? O zemra? Ne fëmijët kshu i trajtojmë zemra tetës me dashuri. Po ma jep ti konfidencën. Ma i mund cirku. Mua? Najde. Ajde. O model. O, o mjerim, o e mjerë, o e mjerë, o lojtare e dobët, skandaloze, o turpi shoqërisë, o lojtare skandaloze, o e dobët, o e dobët. Mos e kuptoj pse sikën. Po të bëj një veprim të pak të mbahet mend deri në fund, mos të gjëra vogla, le ta çoj deri në fund. Po pra ta bëj një të madh. Ta bëj një të madh të dal tamam siç e meriton. Ta bëj një të madh. Të zgjedh të bëj një veprim të dur. Po si jam ska edhe si jam ban. Se edhe luan edhe shpreson. Po pse si jam ban po? Po si jam ban se. Duhet të dalë edhe jashtë shtëpis. Po të bëj atë që ti të bëj më mirë, e kupton? Pra, ajo rrotulloi vetëm te dhuna. Ta bëj. Po nuk e vënë, nuk e bën dot të plotë, e bën për gjysmë. S'ka fuqi ta bëj të plotë. Ti japi fund komplet. Duhet të kesh edhe për atë takat që të bësh edhe dhunë. A, nuk ka takat për të bërë gjërat më dhaj, le për gjysë, më shumë të votë s'kla, me gjërat votë s'kla meret. Po që takati mund këtë kjo për të bërë gjërat më dhaj? Gjërat e votë s'kla, to e nderojnë. O shpirt. Më lërgo, më lërgo. Të të lërgoan? Hajde flasim të shëzlonë. Zdu me fonë me të. Me këtë do të flasësh? Me njërës që dua. Kush janë këta? Ke njërës që do? Sa dush. Ke njërës që do? Sa dush. Diti që është dashuria? Si që. Që është njëriu? Pa hik me ma. Di. Pa hik me ma. O teta, di. Di. Që se qonë deri në fund këtë që njësë? Kam e. Apo së të mbanë? Kam i zemra. Apo së të mbanë? Kam i zemra. E di që arë është këtë gjesi këtu? Apo se që se qonë deri në fund? Kalamojt, ne me dashuri. Që se qonë deri në kalamojt, i bëjmë zemra titës. O njeri, o njeri do të trajtojtë si fëmi. Ose jepi në biberon me qumësh. O njeri. O mos të dalë vërdalt, më japi konfidencë. Mos më jep atë konfidencë. Teta e Glantina. Zemra tetës ti. Teta e Glantina. Një bidon, një biberon me qumësh. Keq që në teta. Një biberon me qumësh ke goja që ta thithësh. Ta thithësh gjatë gjithë kohës. Një biberon me qumësh. Diçka problem. Zemra tetës. Po më ka prej atje. Ose i çik cic. Me mangrim. Diku atje në krevat. Hajde. E me picku. E me vazhdu prapë me orë. Me mangrim fokë. Me ma prej këtyre. Jo, mos e vrë. Jo, pra se qëpën bebave. Zemra tetës. Se nëse ja kena bona, jep bet nga boj ma me prek një një tjetër. Shumë tiri ti. Edhe me lujt një. O shumë ti, o njeri shumë tuar. Tira e njeri shumë tuar. O lejtare përdorura. O skandalozë. O lejtare dobra. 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 Që se qonë dërin fund? Mbaj distancën. Që se qonë? Kujt me. Ma kap edhe mua faqen. Kujt me. Ma kap faqen. Ke dëshirë. Ma kap faqen. Ma kap faqen. Ke dëshirë. Ma kap faqen. Ke dëshirë. Ma kap faqen. Ke dëshirë. Po ti më kërcenon mua. O shumë ti. O shumë ti, o njeri të mërshëm, o njeri të mërshëm, o zemër nuk më banë ma, se s'del, nuk më banë ma, nuk më banë ma. Kalim nga shpia. Po kjo s'ka mbajt gjithjetën që të mbajt tani, e kupton?
Gjithë jetën s'ke mbajt. Lezo kështu. O. Ha. Ktheu, ktheu. Tekstin, tekstin. Ktheu. Shiko tekstin. Ktheu. O ndër e prishur e erave të... Lerimi do budaliqe. Lepurushave të... Lëri. I cik bidon me qumësht ati, që ta majnë në gojë. Po i madhë të drejtën me kopë një një tjetër me prishur. Si e do bidonin. Si e do bidonin. Me pishku do të bidonin. Me lunia. Ose jemi qëkëcit. Si e do bidonin. Si e do bidonin. I qëkëcit zemra. Si e do bidonin timi. I qëkëcit ke golla që ta thytër që të ngopë. Si e do bidonin. Uroj që vlojma. Uroj që vlojma. Ne fëmijëve tan keshën teta ty, qikësit me mamën. Me nu huliganësh, kena me nu huliganësh. Tane e kjurë mbinën të rinë. Në gjëtëre keme të në gjëtëre, i ke thënë të i bla. Në kanë të rogë të këtë tu, i ke thënë një biberon, amor, na isi një biberon me gjumër, se s'kena qikësit. Dhe jo, loj fjallësh, ma dhe vetë konfidencë. Teta e glantina, keshën teta ty, kena me po, si do jetë loja mbre. Brenda shpis. I qik fut qik cic në dojnë që pushash. Si do të përmondoj. Se një Të atër e shojmë si duhet loja huliganësh. Sepse së është drejt, ti më pichku mu për një loj, për një fjallë, ku të drejtoha me ti ta nga tina. Dhe është hera e tretë. Ke qënë teta, kush ka zil ty nga qërdja këtu në zemë? Ma ke dhënë konfidencën e kemi gjezë dashurie në Shqipëri. E bëjmë për fëmijës. Idiote me mu, ke dalë keq me mu, është hera tre që delë prej vetës, nuk qëtësohë më ne, jëmë kështu, po kjo është një fjellje e cila nuk duhet bërë, gjezë dashurie që ja bëjmë fëmive në Shqipëri, nuk pizkojt njëri, i duham shumë, prandaj, në të rasin teta, dhe i temi të keqen teta, se nuk e reaguar, kure ka bërdun shumë të kuna jo dy epë, se nuk e reaguar, ti qenë ke marë bre, a, e marë, pëse, ti s'paske logik, mosin nujra cila dil një grup, e ka bërë partnerja jote e ke parë dhe ke qeshur. Pse nuk i ke marrë? Pse nuk i ke marrë? Gjoj kësiva. Ta ka pra paqen në rritë. Ta ka pra paqen në rritë. Ti që këshili do t'i gjoj, se të pak mërë e kam sjeka. Ti që këshili do t'i gjoj. Nuk më të rëson që aja kam i posë do t'i gjoj. Heru me profesorin atë po e. Ka për një aftrish. Ka për një aftjetës rishë në shpirë. Ka për një aftrish në shpirë. Se ke 70 ditë që por i kotë thu. Kape dhe do një jatë. Mos qesh o njeri me kompleksa. O njeri me kompleksa. Mi afton të përmën një gjënë edhe dridhesh. Unë dridhesh. A su si shta përmënda. Jebi pasur nga kompleksiteti që keme vekë. Unë. Ti. Po ti e kjo që je. Ti e kjo që je. Kush jam. Dhe ti e di mirë se kush jam unë dhe sa vlej unë. Sa vlej ti. Dhe pasurën mos ma trego mua po shko se ke nevoj më shumë ti për pasurën se sa unë. Sa vlen, hajnë e thua. Po që e ti një vilin asaj është? Jebi bakëcic, jebi bakëcic, se ngelli të thirë teta i rrugës. Do t'i apëcic unë. I qikëcic zemra. Ti do pak dhe t'i. Ta t'i thashtë. I qikëcic. Janë të forë. Një duhet zemra teta. Bravo, bravo. O zemra teta shti. Një biperon kështë të karru nga qërdi aty. Put në pak. O shpirti rrugës. Qapu pak. Qapu pak zemra. I qikëcic do t'i ke mama atje. Opa. Apo do me jetë? Të kalona i të bën prift, kalona i tjetërit bë gogël, kalona jo të bë... Grupin që ke Julje. A shumë? Ti e shkje zemra tetës, më ti e bukurushit tetës. Se ajo loja lu do t'enjë. Do t'i gjej teta një biberon, një biberon, edhe ti do jesh i lumë tërderi në fund. Merë, Julje, zohesh, të mbrojnë Diona, kthehesh okej, kështu jeti, Ludo King. O Ludo Kingu i shpis. O Ludo Kingu i shpis. Kjo sa për të taj që... Qafe, që co? Që co të tushin? O teta e glantina. O teta e glantina. Ke nevoj për ndim. Kjo e Diona, së të zonë pak. A e së të frikë. Por shko 50 vjeç ke nevoj për ndim. A? E ju dim ka vetë ja kolaj. Êshtë donusë, e prikshma. S'mori debat e tjetër. Aja, jo, aja. S'mori debat, si dhe i debat, jebi debat, se në lutem më që. Ti ishtë ja bëra të qartë dhe ja përmënda me qënë se ka...